me parashut. Një eksperiencë fantastike. Dikur dikush kishte dëshirë të bënte fluturime me paraglide, dërsa tani njihet si sport i adrenalinës. Është dikush që këtë lloj sporti e praktikon tash e 15 vite. E tash sigurisht që rradhën e kam edhe unë për me provu pak adrenalinë. Ideja ka lindë, dhe më thonë, prindi jem ka qenë më shrinore, ka qenë në kohën e ishë Kustavis pilot i parashutës edhe i aeroplanave sportiv që kanë qenë. Edhe pas luftës, dhe më thonë, bo rithemelimi i Federatës Aeronautike në 2002, ku babi ka qenë njëri ndër themelus të rithemelimit Federatës edhe tu i shiku njerës që si po trajnohen, si po fluturojnë, në ka lindë ideja edhe mu. Unë kam fillu me më shumë të rejë, diku të 14 vjetë. Të 13 vjetë kam fillu, të 14 vjetë kam për fluturimin e parë. Pengesa ime ka qenë që s'kam fluturu të 13 vjetë, është se nuk kisha kilogram të mjaftushëm për me hypë në parashut, edhe tani u dashkë me pritë edhe i vjetë kuën deri sa u shëndosha pak me fesh për me hypë në parashut edhe që ashtu lindje. Për kundër sfidave të para, Eduard Daci është krenar për përvojnë e ti në këtë sport, pasi ka mësuar shumë dhe ka arritur të te kaloj gjdo rrezik shmëri me sukses. Sfida ka shumë. Dhe më thonë, se na e ku unë, kur kom fillu, dhe më thonë, ka qenë viti 2009. Nuk kemi pat pajisje që shionë si tash modernizume, certifikume, kushtet që në kone dhe shumë të mira. Edhe ka pat shumë sfida, dhe më thonë, sfida ma e lëshme ka qenë për fillim, se u dashka me gjithë një farë kudre në sporti kështot në komë. Një 20 herë në ditë edhe ku në fërë shumë sfida e madhe, vesh që tash një shumë e madhe për me fluturu edhe tash e kemi vazhdu. Sfida ki loj sfida të kjo, se si fillim nuk i një orë, s'ki një orë i për fluturimin, e ke friken, deri sa ta kryon një farë besimi me paraglajden, atëherë ki sfida o plotë. Të kushtet e fluturimi të rëzikë ka të mjaftushme, po momentin që i respektojnë kushtet është shumë sporti sigurt. Unë e du me cegë vëtëm një rast, kur unë e për hirtë parë kam menu se jo kam menu, po kam qenë vërtet në rrezik shumë të madh. Ishim garë në Normandinë në kampionatin evropian vitin e kaluar. Edhe drejtori i garës për kushtet teknike të fluturimit e hapi garën me një moment shumë të gabuar që unë isha kundërshtar për me fillu gara, se kemi qenë të prit një 2 orë për munis gara, për me vazhdu fluturime, se ishim mes të garës edhe kur tha me vazhdu, unë i thash u jo qova kondër, po problemet politike në herë ndikojnë shumë, se drejtori i garës që ka qenë për kushtet etnike, ka qenë një shteta sërbë, edhe më tha po deshe me fluturu, tha del, po më zdeshe, tha të shkryot rezultati maksimal.
Edhe kur më thash tu, atëherë të kapë edhe një farë lloj ego dhe diçka dhe thash, ok, ma mirë po dalone se me dalë edhe dikush tjetër. Edhe dola në fluturim, më mintin pak para se më ullën tuk, më ka kapë një farë frymë, ka rritë një farë shpejtësie të erës diku të 65 km në orë. Edhe më shkom për agloj di hubë gjithdo orientim. Po kjo ketë ndodhë për shkak se dush me ndëgju dikon që s'duhet. Nëse përfundimi ka shumë i mirë, e menaxhova Vilen paraqlojën shumë mirë, edhe ula sigurt, nuk më ndodhi asnjë aksident, po edhe pi aty tash më ka shpallë një ndër të pilot më me eksperiencën në botë. Edhe për mua ka qenë vetëm një rast që unë më thon ku pa rrezikshmëri, përndryshe që 15 vjet që fluturoj kom pa raste për me ndodh aksident, po gjithmonë kom shpëtu. Se jemi trajnu gjithmonë me certifikime ndërkombëtare, çdo kurs e kemi kry të njerëz që janë kundër të pilotat më të mirë të botës, na kanë certifikuar për kurset e sigurisë që bëhen për paraglide, e që ato kurse duhesh me ndjek çdo vjet për me ndaj nivel ose on top për me vazhdu. Ndërsa, faktori më i rëndësishëm për parashutistët janë kushtet e erës. Çdo herë para se të nisen për para, ata gjithmonë verifikojnë kushtet atmosferike për të siguruar rrethonat e lëshimit të tyre. Faktori kryesor për fluturim janë kushtet klimatike. Nuk do të thonë që vetëm duhet me pa diell, po ka edhe shumë kushte tjera ndikojnë për një fluturim të sigurt edhe për me ndit një farë loj knajësie, se ti mundesh me dalë me fluturim në loj kushte, po faktori kryesor është era, shtypja atmosferike, era në lartësi, që duesh mi parashiku, jo në rratë, ka disa loje të rrave që nuk preferohet, po nuk lejohet heq me fluturu, se ka lloje trave që të rrekin për pjetë dhe të jepin një farë lloj knatësie se thirrën do rrymë ato ajrit na që i ndjekim ato, që të ndihmojmë me shku, po ka rreth që mundet me të marrë komplet edhe nuk zhdrim në tokë derisa shkarkon raja që më shon shi ose bresh. Unë me fluturim për dy persona, kam fluturoj, domethënë që 19 vite. Mosha ma e vogël që ka qenë 4 vjetë, se një 7 vite kom punu në dhërmi, në pejtë logaras kemi bë fluturime edhe jemi ullë pusht, po kur vi njerës se shumë e marrin si sport e ekstem edhe tutën se kam njip me fluturu, po kur e provojnë, tash i prindi, dhe më thonë, i fluturova dy prind, edhe më fond sa apo në shonë edhe djallin, e ka qenë i djallin një 4 vjetë, edhe dhe më thonë mosha ma e vogël ka qenë 4 vjetë. Ma e madhja ku më patë 82 ose 3, nuk ku më kujtohet sakt. Qërë, këtë më varet, në këta njerë që vi me provu si këta 3 dhe marrën. Normal që aji që është ma i vjetër për jetë marrën, se fëmija nuk e dena, aji përveç si nësit që ndjenë aty, aji nuk ka asë një lej tjetër, asë fobi, asë kërgjëje që aji veç të lipë me këqyrë të poshtë. Unë e veç të utë në kesha mësë, po më këqyrë ma shumë se që a duhet edhe. Se kur këqyrët e poshtë në fluturim, vjenë si mundim. Po ju ajo kënash të përshme. Në shtator të vitit 2022, ka qenë paraglajdin Acura si World Cup, dhe më thonë është një disciplinë në paraglajdë, është disciplina saksis, ku në anëshojëm i pimalit edhe duhet marrë me prejkë një pikë 2 cm, që është e vogël, është një palacink elektrike që duhet marrë me prejkë me komë. Unë jo shpallë kampion bote në disciplinën e precizionit në Sloveni. Gara është majë Sloveni, kemi qenë dikur të 22 shtete, në kumbujtu e tamam, edhe të 70 pilotat matë mirë të botës normal, se kur matë kampionati botënorë, vjen edhe pilotat matë mirë të botës. Unë kam qenë në Anglisë botënorë dhe jam i gjithkohën, do më thonë Kosova, pej vitit 2017 jemi me drejta të pilota në Federatën Internacionale të Aeronautikës edhe kemi qenë pej vendit 24, nësë ka bëj në fillim, kemi ardhë tani, kemi qenë dhej në vendin e 4, vendin më të mirë, do më thonë si shtetë që e kemi bu.
më thonë normal, jo veç kontributi jam, po kontributi edhe I kolegëve të mi, ku nuk ndalemi edhe kemi quke sport një aftusho për pare. Knatësia që ofron ky sport është për te I çdo imagjinate.